Organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s paraditën e sotme ka shënuar me homazhe tek varrezat e dëshmorëve në Ferizaj ditën e veteranit, ditë kjo që nderon kontributin dhe sakrificën e të gjithë bashkëluftëtarëve për lirinë e Kosovës. Rafis Sejdiu, kryetari i organizatës së veteranëve të luftës në Ferizaj dhe anëtar të tjerë të kësaj organizate, thanë se është e rëndë situata kur kjo ditë e rëndësishme po shënohet pa udhëheqësit kryesorë të luftës, të cilët po ballafaqohen padrejtësisht me procesin gjyqësor në Hagë, ndërsa shprehen të bindur se në të gjitha proceset do të triumfoj pastërtia e luftës së UÇK-s para botës. Ne jemi sot këtu për të nderuar shokët ton, luftor, të sotëtron për shërimin e Kosovës. Por kjo një ditë nderimi tyre, mos quaj që kemi manifestim. Por nuk kemi manifestim, pasi që ky vit ka qenë një vit jashtëzakonisht i rënd. Ka qenë një vit që na ka rënduar edhe smundja, po na ka rëndu edhe proceset politike. Pra, ne sot jemi pa udhëheqësit kryesor, veteranëve të luftës. Pra që të dy udhëheqësit, edhe kryetori, edhe nën kryetori, gjenden në Hagë, të marrë nga gjykata speciale e Hagës. Gjithashtu, janë të marrë edhe udhëheqësit tanë të luftës, kupolla udhëheqëse e luftës, të cilët ato gjenden në Hagë. Pra, padresisht, gjenden në Hagë. Pra, kemi pas një vit tronë. Lejës të mund të thuë që në të armën në një pjesë e rëndësishme do të zënë edhe këtë ditë, pasi që vërtet sa do pak që është bërë për veteranët sot, po e festojmë një ditë në shenjë respekti dhe dashamirësie për mundi dhe sakrificën që bën ata në kohët e vështia. Si do që të jetë, ky vit në krahasim me vitet e tjera, sot po e festojmë me një veçanti, me një gjysmë shpirti, pasi që shpirtin e komandanteve të ushtrisë qirim të vëtë Kosovës, sot i kemi në bunkët e të akuzuve. Ne, pavarësisht të gjitha sfidave, edhe në të kaluamën, kemi pasë sfidat e tila, kemi kaluar në favor të ushtrisë qirim të vëtë Kosovës. Jam i bindur thellë që edhe kësa e rodhe do të triumfojmë dhe do të afestojmë sërish lirin dhe luftër e ushtrisë qirim të vëtë Kosovës. Udhëheqës të organizatës së veteranëve Ferizajas thonë se me gjithë ndihmën simbolike nga shteti, veteranët kosovarë ende jetojnë keq dhe kanë nevojë për më shumë mbrojtje ligjore e morale për sakrificën që kanë bërë drejt themelimit të shtetësisë së Kosovës. Viti i rënd ka qenë edhe për shkak pandemisë, që na ka rënduar edhe ona ekonomike pak më shumë. Pra merrem me mend, sot ne kemi ushtarë të cilët vujnë ose kanë mungesa elementare për gjonat më elementare, qoftë mill, qoftë gjona tjera. Është e trishtueshme kjo ditë, kur para dy ditë kisha një veteran, i cili erdhi më kërkon të ndihmë qumsht për fëmijën e tij. Pra është një gjendje e rëndë e veteranëve. Pra, pe quaj është një vit i mbrapsht, jo vetëm për veteranët, por ndoshta edhe për tërë Kosovën, por pas sinqerisht ne veteranëve na ka prekur më shumë. Të them të drejtën, sa i përket gjendjes ekonomike e financiare të veteranëve, sot dikun mbi 60% e veteranëve bëjnë jetë mizore, bëjnë jetë të skajshme dhe shpeshherë edhe me mungesa elementore. Për të mos thonë se nuk është bërë asgjë në këtë drejtim, është bërë pak, por jo mjaftueshëm sa për të zërë vendin meritor aty ku e kanë veteranët. Në ligjin e parapon për mbrojtjen e vlerave të luftës, ju jeni vetë dëshmitar, është për të gjashtën herë nuk mundi të kaloj, pasi që interesat politike janë më të ngushta se sa interesi për të vendosur një listë të mirë fillt për ushtrinë shtrimtore dhe antarët e saj. Sidoqë të jetë, unë besoj që një ditë do të vijë për veteranët dhe do të gëzojnë ashtu siç kishin ëndra në kohë lufte, sepse çdo njeri nga ushtria e ushtarët e ushtrisë shtrimtore të Kosovës kishte një ëndër, kishte ëndër lirinë e Kosovës, por jo të tjë si kur sot që janë që përbuzën dhe në përkëmbën nga shtresa politike, por me përjashtim jo nga popullote. Me rastin e ditës së veteranit e cila shënohet tradicionalisht më 30 vjetor, organizata e veteranëve Ferizajas ka lëshuar edhe një komunikat në të cilën thuhet, edhe pse kjo ditë na gjen pa komandantët, pa kryetarin e nënkryetarin e organizatës së veteranëve të luftës, pa bashkëluftëtarët tanë të cilët janë të privuar nga liria pa drejtësisht, ne do të gjejmë forcën dhe vullnetin që në këtë ditë të kujtojmë shokët dëshmorë të kombit, kujtojmë bashkëluftëtarët që nuk janë në mesin tonë, kujtojmë me krenari lavdinë e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe me homazhe nderojmë gjakun, veprën dhe sakrificën e dëshmorëve për liri. Lavdi jetës dhe veprës së dëshmorëve, lavdi shokëve tanë që nuk janë në mesin tonë, thuhet në komunikatën e organizatës së veteranëve të luftës.